duke subvencionuar ushqimin dhe veshjet e domosdoshme të bebeve dhe fëmijëve të vegjël. Krijimi i fondit strehimit për familjet e reja në apartamentet e fondit të familjeve, blerje me kosto e apartamenteve të pashitura, mbështetje direkte për blerje apartamentesh dhe subvencionimi kredive. 2. Prioriteti dytë pas shpopullimit është rritja e pensioneve mbi nivelin e mesatares të rajonit brenda një mandati qeverisës. Përmes pagesës kompensimit të padhën, si rezultat i mos indeksimit dhe njëkohësisht përmes indeksimit të vazhdueshëm vjetor që i bën të gjithë pensionistët përfitues nga rritja ekonomike e qëndrueshme e vendit. Dyfishimi pensioneve, dyfishimi pagave të mësuesve dhe mjekëve dhe njëkohësisht nivel pagash mbi mesatarin e rajonit. 3. Arsimi dhe investimi te kapitali njerëzor. Përmes dyfishimit të buxhetit për arsimin, shumëfishimit të kërkimit shkencor dhe inovacionit, pra buxhetin në këto dy elementë tjerë. Niveli buxhetimit për arsimin dhe inovacionin do të jetë mbi mesatarin e vendeve të BE-s. 4. Bujësia dhe ushqimi dhe ulja e kostos jetesës. Rritja e prodhimit bujësor dhe agropropunimit vendas. Ulje e kostos ushqimeve. Mbështetja e blegtorisë me pagesa direkte për krerë dhe njësi prodhimi. Për të katërfishuar numrin e krerëve dhe prodhimin vendas. Subvencionimi plot i agropropunimit, garantim i sigurisë ushqimore. 5. Shqipëria fuqi eksportuese. Përmes mbështetjes së aktiviteteve prodhuese dhe eksportuese, me mbështetjen e infrastrukturës, kualifikimit të fuqisë punëtore, përjashtim të mjeteve të prodhimit nga detyrimet fiskale. Përmes uljes kostos energjisë, të karburanteve me mbi 20%, ulje çmimit të energjisë elektrike për konsum familjar dhe liberalizim për subvencionimin për energjinë diellore për konsum familjar. Përmes mbledhjes rentës nga minjerat, nga përdorimi i burimeve natyrore dhe përdorimi i natyrës për qëllim e biznesi dhe përdorimi i saj për fondin e pagave dhe pensioneve. Përmes mbështetjes aktiviteteve prodhuese në fushën e IT-së dhe inovacionit, të paktën 10.000 euro për startupet dhe përjashtim taksave për 5 vitet e para. Dhe njëkohësisht përdorimi i parave të konfiskuara nga informaliteti, korrupsioni, aktivitetet e jashtëligjshme si dhe inkineratorët dhe gjithë kontratat pa të mira publike për fondin e pagave dhe të pensioneve. Dhe natyrisht që Partia e Lirisë edhe në këtë tryezë po edhe për rreth saj dhe me shumë figura personalitete nga gjitha fushat që po afrohen do t'i bëj realitet të gjitha këto. Dhe objektivi ynë madhor për 20 vite të ardhshme është Shqipëria me të paktën 4 milion shqiptar rezident. Për 2100 në ju e dini cili është projekti i rilindjes. Shqipëria, 1 milion banor. Kështu është trendi në të gjitha institucionet ndërkombëtare që meren me lëvizjet demografike. Unë nuk ju them dot në 2100, sepse nuk dalë do të garantë për këtë gjithë, asë ju këtu nuk besoj, ndoshtë ta këto vajzat e reja edhe mundet marrë në një angazhim, po për 20 vitet që vinë, detyrimi ynë është që ky vend të ketë 4 milion shqiptar rezident. Kjo është politika e i politikë patriotike, i politikë që synon të shpëtoj kombin shqiptar duke shpëtuar shtetin ton nga kjo ebola, si që kam quajtur një herë në kohë, që quhet rilindje e synon shpërbërjen e familjes, të ndjenjës kombëtare e të vlerave më të mira që trashëgojmë nga të parët tanë. E sigurisht, na duhet të rithemelohemi si Parti e Lirisë për 10 vitet që vinë dhe 20 vitet që vinë, duke nxjerrë mësime nga 20 vitet që nga krijimi i shlësisë
dhe duke ndarë përgjithmonë edhe në mënyrë statutore nga nepotizmi dhe kultura e krahinalizmit. Në mënyrë që t'japim një shembull se si do të ndërtohet edhe nesër administrata shtetërore. Ku do t'i gjejmë parat? Parat janë pa fund, por vidhen në mënyrën më kriminale, si që tregojnë një vetëm gjitha aferat e detanishme, por si që tregojnë në mënyrën veçan diferenca e mbledhjes së të ardhurat në vendin tonë, në raport me mesataren e rajonit, në raport me produktin e brendshëm bruto. Ne mbledhin akoma 27.5, ato mbledhin 42%. Edhe kjo diferencë do thot mbi 3 miliard euro në vit, do thot 12 miliard euro në një mandat, e do thot, ju kuptoni, 25 miliard euro në 8 vjet e llogarit mund t'i bëj secili pa një vëshirësi të madhe. Kështu që kërkoj mendimet tuaja sot dhe në vazhdim edhe nesër në mbledhjen e komitetit e në gjithë proces ku dhe komisionet tona besoj do t'jenë shumë herë më aktive deri në konventën që do t'a thrasim më shumë shpejt për të pozicionuar qartë të gjithë Partinë e Lirisë për 10 vitet që vinë dhe për 20 vitet që vinë. Faleminderit për vëmendjen, edhe vazhdojmë me rendin e ditës.